Është një temë që na prek të gjithëve, sidomos palën e këtij me të Shqipërisë dhe shqiptarëve, por ajo që na intereson së pari është çfarë humbëm ne nga ky takim me kreun e opozitës. E deklarata Kaselakis ishte një, siç është karakterizuar dhe në media në greke këto ditë, ishte një deklaratë të bombë për shumë arsye, pasi akoma dhe në partinë Siriza, me sa duket nuk e prisnin të referoj. Kaselakis ka dashur që të jetë shumë miqësor me përfaqësuesit momental të komunitetit shqiptar në Greqi që ndodhur në zyrën e tij, ka bërë disa deklarata bujse, është referuar gjithashtu në marrëdhëniet shumë të mira që ka ky komunitet me partinë Siriza, si një parti që ka mbështetur me sa ka patur mundësi, sidomos në periudhën qeverisë, se kërkesat e këtij komuniteti vazhdimisht, si dhe është referuar në gjuhën shqipe si gjuhë të dytë këtu në Greqi dhe në gjuhën greke në të gjithë shtetin shqiptar. Madje ka theksuar se do duhet që të ishte dhe gjuha greke si gjuhë e dytë në shkollat publike të Shqipërisë, në të gjithë vendin. Si që këto ka qenë një takim shumë miqësor, një takim spontan. Në median greke është diskutuar pak dhe për kush ka qenë pjesëmarrësit nga pala shqiptare, dhe më thënë nga komuniteti. Gjithsesi ne përshëndesim këtë deklarat pavarësisht se kush ishte i pranishëm dhe jo, rëndësi ka që një lideri aktual i opozitës greke pret një çështje madhore për komunitetin shqiptar, këtu siç është mësimi i gjuhës shqipe nga brezi i dytë. Gradualisht le të jemi të sinqertë, ne po arrim dhe në ardhjën e një brezi të tretë, pasi janë plotësuar 32 vite tashmë emigracion në Greqi. Kështu që tema është hapur pavarësisht mënyrës, formës, qasjes së liderit të opozitës, ne kemi shansin madhor të ulemi në tryezë dhe të diskutojmë ato që mund të zgjidhim dhe ta kapim nga fillimi. Dhe ato që ne duhet të diskutojmë sot janë të pranohen të gjitha kërkesat që lidhja mësuesve shqiptar vullnetar shqiptar në Greqi, një institucion mjaft i organizuar me një statut të ligjshëm prej shumë vitesh, të mund të të gjitha kërkesat që dërgon për sigurimin e ambjenteve të posaçme, për mësimet plotësuese të gjuhës shqipe tek fëmijët e familjeve shqiptare në Greqi, të pranohen. Do me thënë të ofrohen ambjentet në përgjithësi janë shkolla publike të Greqisë, shkolla fillore janë ato që kërkohen në përgjithësi, gjatë fundjavës shkollat nuk shfrytëzohen nga përmësimet e gjuhës greke, përse jo të mos realizohen aty edhe mësimet e gjuhës shqipe. Shpesh ndeshen me refuzime dhe refuzime jo me arsye serioze. Pra, do të kërkonim sot, unë them se ka ardhur koha dhe le ta shfrytëzojmë këtë deklaratë të bujshme që ka shkaktuar mjaft reagime akoma dhe brenda partisë Siriza, pasi ishte jo e kompletuar, jo e shqyrtuar nga gjitha aspektet, as nga ana ligjore, as nga ana diplomatike, pra nuk mund të themi sot se gëzon dhe mbështetjen e partisë Siriza në të rësi, por gjithsesi, ne përshëndesim, e përgëzojmë zotin Kaselakis dhe do të marrim nga kjo deklarat shansin që të realizojmë kërkesat që janë aktuale, janë reale, janë në DNA pala greke për i shumë vitesh dhe duhet të marrim një formë zyrtare, miratimi, pasi ka ardhur koha dhe nuk është dhe një kërkesë që ka shkaktuar ndonjëherë në instancat e larta ndonjë shqetësim përkundrazi në deklaratën zyrtare mbështesin, por mbeten këto pengesat e vogla që ka ardhur koha të marrin fund, si dhe të mbështeten këto kurse të mësimit plotësues të gjuhës shqipe për të fuqizuar dhe për të marrë një formë më të rësore. Kjo, unë them se kjo është çështja jonë e sotme dhe te kjo duhet këmbgulim si komunitet me të bashkuar të gjithë së bashku, të mos realizojmë takime për arsye individuale apo shoqatash të vogla apo interesa personale, por të gjithë të bashkuar të kërkojmë dhe të drejtohemi më në fund qeverisë aktuale të ardhshme e tjera greke me kërkesa zyrtare të mirë organizuar për të arritur më në fund të marrim të kemi ato që na takojnë. Mendoj se duhet jemi real me këmbë në tokë dhe të bashkuar për të shfrytëzuar sidomos deklarata të tilla që janë vetëm në favor tuaj pavarësisht për masave apo dimensioneve të tjera.